Shteti duhet të ndërhyjë në kushtet kur ulja e çmimit të naftës në tregjet botërore nuk reflektohet edhe në Shqipëri. I ftuar në intervistën orës 20, drejtori i përgjithshëm i radiotelevizionit Ora News, Ylli Rekipi, deklaroi se situata as pak normale ndodh për shkak se në tregun shqiptar, shteti nuk ndërhyjë për ta rregulluar këtë treg. Shteti nuk ekziston në këtë rast, sepse një nga detyrat parësore të shtetit është mbrojtja e qytetarëve vet nga monopolet dhe oligopolet. Dhe për qenë saktë duhet të themi që shteti nuk e ka kryer as pak këtë detyrë në shumë drejtime, por veçanërisht tregu i karburantave, i cili është një treg jashtëzakonisht manipuluar dhe është një treg ku në mënyrë të qartë shë se si oligopoli vepron në një mënyrë të qartë, të pastër dhe gati të hapur. Duke folur për procesin zgjedhor në Partinë Demokratike, Rakipi tha se zgjedhjet në duke ishin normale, por lojën në PD po e luan sërish ish kryetari Berisha. Pronari i parë është aty dhe ai e bën të gjithë të punë. Njerëzit e rinj që hyjnë aty duket, domethënë nuk rrjedhin sipas një fryme, një normaliteti demokratik siç ndodh rëndom në partitë dhe në prurjet perëndimore. Do më thënë, çdo gjë është e paracaktuar si një skakerë shau, ku loja është shumë e bugur, një lojtar mjaft i mirë, lojtari pa i luan me veten.